pažadėti šou Kosovo Gaming TV Unijom šūkį su dateliu GTA PES be jų vabašk online. Ok, kuo kiri sėdite aš kutų miškų. Čia yra opel ką dėti jam, čikiuošt. Okay, provide that dash. Žinių šau kainį mir masaronį. O čia tutitski miriut gutą apes. Taš apie tie naktui pak. Škai man tuvo poš zotinį. Kioš tfeilį liuoj. Feil, feilą. Ok. Čia tik kuką iššio kitum prit. Nepovainonas ir Uvid pak me dol piliujas. Mer nu imesaž na Skype, taš apet pavardai. I'm coming. Šum pozabot, na. Hypa, nie jest dvogel. Ta škudu, na šku. Tady já zved poškoj ta ta ne. Ona kuka. Hej. Tyhjesti ću pažijet skoku uđa. Porin ta tyra. Ksaj marine. Be Prištine. Be prepizreni. Budou na výbry.
Please drive it, yeee. Shka o të baja veri si divë. Me për e vazhdoj atje video, mës ta këshyri ta shë këtu desa po më nëra në day diver me. Më rivëm gati të vendi këtu po kriska me luft, shpëshijet. Parkour e unë qëtu. Okej. Ku po këtësh më të ndetë këtë dilë tjene. Në dilë tokë. Kurde to. Kuka si easy. Op. Nora energia shumë. Për shëptetje shoki. Pa kësa i shpyt arena dhe qyri qyri ka dhe këshoku. Që e koshtë avi? Ja ka nëllë qurë e dhe. Que paca. Ok, tá chegando a pausa do gol desse aí que é policista. Dula PDT na autostrada, pac. Aí eu tô chua a taverna na linha da Kaui. Na pra. Po, në përdetjo dhe që përshjet është mops, përshjet është me qërgjë mops, ka përshkëm për nëjëna ka... ka autostrada, ka rruga të ajve, edhe 4 km kemi këti me mri. Ta shënë të shkëpëni me mbë këtu. Që e këti kemi mri dhe këtë veni. Okej. Shkojmë për një mojmë atë i shokit atje. Pak më ka pështjel rruga, përdo. Qëtua e ka mujtë marrë? Ku është taj të gjithë?
Geçecek bu. Daha önce kopundaydı. Mücadele de orada. Tu es qui n'a pas mal les policiers, ça qui n'est pas, on est un peu de fil. Ja bonaj detune. Shock and boy pause pak se palidom u bonaj zdubduva.